Keni ardhur në 34 vjetorin e Partisë Socialiste, partisë më të madhe në vend, e cila e ka dalë në këto 34 vite. Jo vetëm transformoi veten, jo vetëm të jetë partia më e madhe në vend, por ja ka dalë t'i shërbejë Shqipërisë me patriotizëm, të transformojë Shqipërinë që në fillimet e para të demokracisë, edhe sot, kur jemi kaq pranë Bashkimit Europian. Shumë faleminderit të gjithë familjes sonë të madhe për fitoren spektakolare të mandatit tonë të katërt. Një detyrim i ri për familjen tonë. Faleminderit çdo socialiste dhe socialist kudo në Shqipëri. Por faleminderit të gjithë atyre që dhanë kontributin për herë të parë nga diaspora. Kudo nga e gjithë bota erdhi mbështetja për Partinë Socialiste, për partinë e drejtuar nga Edi Rama, kryetari jonë, i cili na çoi në fitoren tonë 10. Fitore e cila na mbush me besim se jo vetëm do të ndihmojmë për fuqizimin e jetës politike në Shqipëri, por padyshim ky mandat do të jetë mandati i integrimit në Bashkimin Europian. Shumë faleminderit të gjithëve që jeni sot këtu.